Pak javë më parë në Top Channel, një reportazh i gazetarit Marin Mema tregoi jetën e vështirë të dy vëllezërve dhe familjes së tyre në një zonë të thellë dhe thuajse të braktisur në Librazhd. Dy voglushët me prindër invalid për shkak të mbylljes së shkollës në fshatin e tyre dhe pamundësisë ekonomike të familjes Hasa nuk kanë mundur të mësojnë shkrim e lexim. Shkruaj pak emrin. Aksha? Po, shkruaj pak emrin. Po. Megjithatë, shumë gjëra tashmë për ta kanë ndryshuar. Iniciativa e gazetarit Marin Mema, mbështetur nga shumë shqiptarë të thjeshtë, ka bërë të mundur që familja të gëzojë një shtëpi të re në qytetin e Librazhdit. Bashkë mund të bëjmë vërtet shumë. Dua t'ju falenderoj të gjithëve që bë të mundur që këtyre fëmijëve të ndryshojë jeta. Ata shumë shpejt do të fillojnë shkollën dhe padyshim do të bëjnë shumë përpara fal mbështetjes së shqiptarëve të ndershëm. Gazetari Marin Mema ka falenderuar të gjithë mbështetësit dhe veçanërisht familjen Bici për dhurimin e banesës së vjetër në Librazhd, mbi të cilën u ndërtua shtëpia e re ku do të jetojë tani më familja e dy voglushëve.